Dhe e tani, pyetja e pamundur. Pyetje e pamundur në Wake Up. Sot rikthem kuponin nga Enzo Attini. Kjo do të jetë dhurata juaj për pyetjen e pamundur që kërkon të gjeni këtë. 23% e femrave e bëjnë këtë gjë para stërvitjes. Çfarë mund të jetë? Është një gjë që bëjnë gocat para se të futen palestër. Të nisin ato ushtrimet e tyre të zakonshme. Shlak. Deodorant. Përgjigje mirë. Se normal. Por e pasakt. Thash se fitova unë atë. Jo, nuk e merr ti, është një kupon nga Enzo Attini, një kupon në vlerën e 100 eurove. Mund të merrni kështu syze, aksesor apo ora, shumë të bukura, mjafton të gjeni përgjigjen e saktë pyetjes së pamundur. 23% e femrave e bëjnë këtë gjë para stërvitjes në palestër. 069442873, çfarë mund të jetë? Po çfarë bëni ju moj çupa para stërvitjes në palestër? Veshëm kanë atjerë. Unë, se them do të ashtë, se shpejt, ka dhe fëmijë në transmitim, por që... Bënë sparkatë. Duaj që t'jem lirëshëm atje në palesër, nuk duaj t'kem këshu halle, të shkoj në banjo më vona, ku t'jumë se qfarë. Shkoj në atje, rrish... Po pra, t'jesh... Bënë qiqin, që? Po se s'ka dhe turp të matë të thuash, bënë qiqin, se na habite, na prodhose. Jo, nëse më bëhet... Duat që t'jem lirëshëm, bra, t'i kem qeskat e zbrazura. Sigurisht që nëse të bëhet, se nëse nuk të bëhet, nuk i që bëhet. Fjalla e ditës. Nëse të bëhet. Ka pas që një periud në fakt, kur kjo pyetje u bëshu me famshme. Cila? Ka që një gazetar në Top Channel, që pyetje. Pra merte në intervjis njërës të famshme, që ose mba një mënd, edhe thoshte, a e bën qiqin në dush? Së është higjenike. Së është që nuk është tabu të thua është qiq. Nëse ndanë ndushin me fëmijët pasaj për shumë dhe shkojnë lajnë dhe të tjerë. Po, kur s'ke patur fëmijë, o blendi sa lajnë. Po dojnë lash, pas e ke bërë po. Pra, pyetja du t'ishte, e bëje qiqi në dush kur s'ke patur fëmijë. Me që se ti që së është higjenike, pas e lajnë fëmijët. Nuk është. Nuk është gjë mirë për të. A e bën apo jo? Lërgja është mirë apo jo? Jo, edhe një pyetje tjetër. Kur lani në dush, me qenë se jemi të dushit. Urdhra. Ai lani këmbët nga poshtë? Shputat e këmbëve? I shikoj, unë kam me shtroj. Ai lahoi poshtë. I lanoi, pasti lani. Joni, i ngrek kështu dhe i thua. Shikoj, unë kam një kështu druri që të mos e kupton? Mos të rëshqasësh. Dhe ajo është si me dhëmza. Domethënë këto druri. Dhe ato lan. Jo, me i mund t'i fërkosh. I fërkosh, pra dhe t'i fërkosh. Si qeni. I fërkosh edhe në cikullan. Po që t'i lash nga poshtë. Ti fërkosh me s'bëgjer. Po këshu kur rizin, kush ju alan? Kur rizin. Do t'di shumë gjera. Janë këto furqat e gjata. Ta një valet. Kur lajmi vetëm, na e lajmi furqa. Kur s'lajmi vetëm, se çishte një banjë turke, hamam. Fash edhe një tjetër se dalin shumë nga këto për të përmbledhur me një fjalë budalliqet në rrjetet sociale. Edhe dhe thoshte që domethënë cilat pjesë të trupit lan kur futesh në dush, edhe po themi merr atë shower gel, merr atë shampon e trupit. Edhe tani ku shkojnë duart, se me kokën është një gjë veçantë. Jo, shampo e flokëve është një gjë. Në trup fillimisht. Po pastaj do fillosh të lash trupin. Varet ke pamjen. Ku të shkon ti dora para në trup? Unë filloj me krahorin, me sqetullat. Unë filloj me pastaj. Edhe thoshte që kjo tregon shumë për personalitetin tënd. Se çfarë ti lan, nuk e di më se si u futa. Unë nisem këmbë. Gjejm se interneti është bamirës. E gjejm prapë. Unë thash se di të përgjigje. Jo, nuk e di përgjigjen. Mund ta nisësh me sqetullat. Se mund duk si idiotë, por që kjo rutina që nga, domethënë ti e bën gjithë pra ka shumë e bën gjithmonë njësoj. Është një nga ato zakone që ti. Edhe po vjen re që unë sqetullat. Normal. Edhe fiksim janë të parë. Krahorin, domethënë. E çfarë tregon kjo për karakterin tënd? Po ti gjë unë se s'është. Do le të do na gjej tani. Po të na gjejmë pra. Po ja, unë si filloga me prapanicën. Unë filloj me byç, nuk ka vetë kështu. Po. Të merri vërtet. Me këmbët, me kofshët. Ne atë fillojmë me kofshët. Kështu që duhet të shohim se çfarë tregon kjo për ne. Ato ditë të mrekullueshme është me njëtën tënde, kur mund të t'laj partneri e ke prasysh, tu e fillon. E di vetë, lajmë qovë të t'laj partneri, lajmë vetë. Duhet në basë murit dhe më laj. Me knajsi. Hajde, të pësoj qarë, kush e i budolaj që thot jo. Okay. Sigurisht për ta majnë, kur e i budolaj që thot jo. Okay. Mirë. Kalem në muzikë se ne këtë po, mabet. A gjem dhe njërë Steve Miller Band? Jam se disa njërës e marrin banjen me vaskë.
për të shmangur dy reale. Po ulu aty, rri aty. E kam mbushur. Ose marr një stol në banjë. Më presësh pas ajt vjuj prap, po të mbushet vasën. E mbana të dy ditë la e gjirë në ujë dhe mbara ujë. Jemi në Shqipëri, nuk në Japoni është tradit kjo gjëja. Në kulturën e tyre, gjithë familja lahet me të njëjtin ujë në vaskë. Seriozisht? Sepse nuk duan të shpenzojnë. Po, dhe gjithmonë gjyshi lahet. Janë ekonomikë. Gjyshi lahet i parë. Edhe bështyrë aty. Unë kam respekt për japonezët, pse na ashtu? Kurse i shumë, dalin të bëjnë sushi për të tjerë. Atëherë, unë e gjeta këtë, nëse doni ta vazhdojmë të bisedën. Për çalajm dhe si lajm, çu çalajm. Po, çalajm dhe si lajm. Çfarë tregon kur e lajm? Pra, çfarë thot? Ca njerëz në përbot janë duke thënë që nëse ti takon dikë të ri, ta e ekzagjerojm pak këtu. Mhm. Takon dikë që je interesuar te ky personi, pra okay, që mund të lidhesh. Do ta shohësh si la, çfarë lan para. Shikoj si la, thonë që ti mëso se si la. Sa pyesësh njëherë, a lahet? Po, jo më jo, se ta pyesësh me një kamerë aty. Po, një kamerë të vogël aty për gjoje. Për gjoje edhe edhe kuptoj më mirë. E bëjnë nëpër hotele njerëzit që kuptojnë se si kanë klientët. Jo më. Le pa derën në banjë sa për shkak. Bëjmë totaj që të dim nevojat e klientit, të dim çaj duhet, çfarë mund të bëjë klienti. Ku do të mbahet, mos ka nevojë për një kompjuter. Është vërtet, është vërtet. Po shikoj se çfarë, pra. Ideja është që nëse nëse lan një pjesë të trupit para një tjetre, kjo mund të ketë të bëjë me personalitetin. Unë po e them që në fillim. Këto mua më duken si sajesa. Duket gjithë si futja kolla për të rigjur vëmendjen e njerëzve, po me që kemi kohë, sa shiko. Se po ja të rigjim pak vëmendjen. Atë e kemi. Nëse lan në fillim fytyrën, do të thotë se ti do t'ja dish se si shihesh nga të tjerët dhe ke dhe ankth lidhur me se si të shohin të tjerët. Prandaj fillon me fytyrën, po me diçka që duket. Nëse lan këmbët dhe krahët në fillim, do të thotë se je i apo e fortë dhe se ke fuqi vullneti. Pra ke vullnet të fort gjithashtu. Bravo. Pra këmbët ose krahët në fillim. Nëse lan në fillim zonat private, do të thotë se je introvert dhe se e ke vetvlerësimin të ulët. Unë introvert. Ti që laje ysën. Introvert. Introvert unë. Pastaj, nëse lan në fillim flokët, do të thotë se ti je një njerëz që vlerëson disiplinën dhe rregullin. Nëse lan në fillim flokët. Pse nisi me trupin, nuk e nisi me kokën njerëzit zakonisht? Unë mendoj që flokët lanë gjithmonë të parat. Po pra, po, pra parat. Jo përgjë, po përdor dhe shkum në flokët për trupi që mos harxhosh. Nuk të bën mirë të jeton lëkurën. Shampo të ndryshme. Nëse lanë në fillim kraharorin, do të thotë se je rehat dhe je konfident në veten tënde. Ndihesh mirë me veten tënde. Nëse lanë në fillim supet dhe qafën, do të thotë se je njëri që punon fort, pozitiv, supet dhe qafën. Dhe njëri me angazhim, njëri që del aty për të kërkuar, për fituar. Me ambicie. Go getter, thot këtu pa, se unë lexoj anglisht dhe flas shqip. Ndërkohë që nëse lan në fillim shpinën, thot, do të thotë se je dikush që ruhesh, domethënë. Oh, ke frikë. Ke frikë. Se ke frikë se të godasen pas shpinës. Dhe që nuk u zë bes njerëzve kollaj. How? Njëri që ke pak besim tek të tjerët. Po. Kërthizën. Kërpinzën. Kërthinzën. Kërthinzën. Që në vogël këtu mes barkut e lan njëri. Se mbledhe dhe pusha e zakonisht. Po lanë si të lash. Po që të regone ju? Që ti lanë specifikisht. Pse zë për që bënd ti? E nisi me kërtizë. E nisi. Ki një brash për kërtizë, një furshë. Të vogël, po. Ka blenë një kit. E ka blenë në AliExpress. Belly button wash and kit. Hajde bëjmë një quiz të blendin e lojë të japim në dhurat njerëzve se u kënaqen me çalajmën. Po ja, pra një kemi pyetjen e pamundur. Pse sa përsërit pyetjen? 23% e femrave e bëjnë këtë gjë para se të nisin stërvitjen e tyre. Çfarë bëjnë? Na e tregoni ju 069 442 8873 fitoni kështu një kupon nga Enzo Atini.